volevo rispondere. Due atti përgjigjesha. Io ti ringrazio veramente. Unë të falenderoj vërtet. Non c'era un programma dove io dovevo venire. Nuk ishte një program që unë kund duhet via në Tiranë. Io ascoltavo, guardavo il campionato, sono venuto a visionare, ho visto che era un campionato difficile, era successo un qualcosa dove l'allenatore è andato in Serie A, non lo so, ma pas ndodhi diçka që trajneri shkoi tek Apollonia dhe presidenti më thirri. Io conosco la storia della Dinamo. Unë e njoj historinë e Dinamos Tiranës, ka një histori të rëndësishme edhe respektoj realisht shumë edhe për atë sport që e dashuron këtë sport. Sepse atë që ka bërë Dinamo ka qenë diçka fantastike. Ma non lo dico perché adesso sono in televisione, io ci ho messo una settimana në televizion per amare quella maglia che io dashur një javë për të dashuruar atë bluz që e stërvis. E una settimana per entrare dentro la testa dei miei calciatori. Brenda mendimeve të tyre. Sicuramente un compito difficilissimo. Është detyrë shumë e vështirë. Perché prendere una squadra sepse të marrësh një skuadër 4 pikë me 4 pikë më tepër se ekipi i vendit të dytë. Ardha këtu unë vetëm mund të humbas. Però por, ho avuto la fortuna di kam patur fatin për të gjetur një ekip dhe shumë tifoz që më takojnë gjatë ditës dhe më përshëndesin që duan këtë skuadër, e dashurojnë këtë skuadër, e ndjen vërtet kur ata të përqafojnë. Per cui il mio lavoro insieme a quello dei ragazzi sarà ndaj puna ime dhe ajo e djemve është që duhet përpiqemi për të luftuar për të arritur tek një objektiv i rëndësishëm. Më pas si them gjithmonë në futboll luhet 11 kundër 11, mund të fitohet, mund të humbasësh, mund të barazosh, por e rëndësishme është të vendosësh në fush zemrën, ndjerësisësh fanellën edhe të japësh maksimumin. Më pas nëse do Zoti, shpresoj të sjell gëzim tifozëve tanë. Por edhe dim që ka edhe skuadra tjera që janë pa isur ndoshta edhe më tepër se sa Dinamo për ta fituar kampionatin, por ne do t'i bezdisim gjitha, edhe pse nuk e nisëm mirë me një humbje me Rezenin, por puna paguan, zemra paguan. Dhe dim që veshim një fanell shumë të rëndësishme dhe do të nderojmë.